Kryetari i Aleancës për Shqiptarët, njëherët edhe kryetari Kosivarit, Arben Taravari, do të sfidoj vetën të bëhet edhe kryetari shtetit. Me mbështetje të AS-s dhe Lidhjes Evropiane për Ndryshim, Taravari sot shpalli kandidaturën e tij për president të vendit. Nga Kosivari ku edhe u promovua, Arben Taravari tha se vendit i ka ardhur koha që të ketë një president shqiptar, por jo teknikisht, a i tha se ndryshimi ka filluar dhe kjo tani më po shihet. Me propozim të kryesisë së Aleancës për Shqiptarët dhe mbështetjen e Lëvizjes Evropiane për Ndryshim, sot para jush prezentohem si kandidat për president të vendit. Është privilegj të kem besimin e kaq shumë faktorëve, është përgjegjësi të jem i zgjedhur dhe i besuar i tyre. Është mision të jem zëri i juaj. Taravari foli edhe për zgjedhjet parlamentare. A informoi se kryetari i Lëvizjes Besa, Bilal Kasami, do të jetë bartës liste në zonën e 6. Jem korrekt deri në fund, zotri Bilali, kryetari i Besës, më ka afrut të zgjedhi. A don president apo bartës liste numër 6, por zbashku në analizat që i bëm edhe me miqë, edhe me shokë, edhe me dashamirë, edhe me njerëz që të cilët kanë sens se si duhet veprohet, si duhet lëvizet më tutje, unë e zgjodha të jem kandidat për president, kurse zotri Bilal Kasami të jetë bartës në zonën numër 6. Kreu i AS-s u shprej i bindur se do të garoj edhe në raundën e dytë në zgjedhjet presidenciale, a i tha se pret që të mbështetet nga të gjithë qytetarët, pa dallim etnie, feje apo partije politike.